Në spital dhe Porto Romano, banorët i thanë Grida Dumës se janë jashtë vëmendjes së bashkisë, teksa po vuajnë mungesën e ujit të pishëm, kanalizimeve, ndotjes edhe përmbytjeve të shpeshta. Kjo lagje këtu sipër nuk konsiderohet si shqiptar. Ja po ta them unë. 17 vjet kam qëri këtu, 17 vjet në balt e në terë. Ajo që ju siguroj unë sot është minimalisht ato gjëra që bëhen për një herë duhet bëhen për një herë. Pra, plera duhet bëhen për një herë. Heqja e zonave të plerave në zona ku banohet duhet bëhet për një herë. Pastrimi i kanaleve duhet bëhet për një herë. Këto nuk kërkojnë buxhete të papame. Këto kërkojnë vullnet për mirëmbajtje të paktën. Problemet në çdo zonë të Durrësit janë me dhjetra, mund ta çojmë listën me qindra. Kandidatja djathtë për kryebashkiake u njohë edhe me problemet sociale dhe ekonomike të kësaj zone dhe ritheksoi se punësimi do të jetë kolona kryesore e punës për bashkinë e Durrësit. Janë me dhjetra e qindra dyqane ushqimore që japin falas bukë, japin falas ushqime, që nuk ankohet më ai që e merr borxhin, po ankohen këto shkretët që i kanë gjetë borxhi pala dhe mund mbyllin dyqanet se janë borxhat e tyre pafund. Programi punësimit do të jetë pilastri, kolona më kryesore e rivitalizimit të qytetit. Nuk kam mundësi, vetëm 100. Çka kanë?